Gobseku, ky fajdexhi i tmerrshëm që dinte të shpëtonte nga robëria e mirënjohjes, nga Leonard Veizi. Ai ishte i tmerrshëm, fajdexhi që nuk të falte asnjë qindarkë, meqenëse në parimet e jetës së tij ishte një adhurues i parave dhe jarit. Dhe ishte nga ata që ta tërhiqte lakun deri në fund, nëse nuk i shlyeje detyrimet. Nga e gjithë novela, Gobseku, një libërth me format të vogël, i lexuar shumë e shumë vite më parë, më kanë mbetur në mendje vetëm fjalët e fajdexhiut fort të urryer, por që në vetvete, përveç se një lakmitar për të pasur sa më shumë para, ishte edhe një filozof. Tek avokati Metre Dervil, në një ambient të burgjezisë parisiane, ku kishte një konflikt mes nënës dhe vajzës për arsye të dashurisë së kësaj të fundit me një kont të falimentuar, për të shuar debatin, detyrohet të tregojë mes të tjerësh për marrëdhënien e tij të ngushtë me një fajdexhi i cili e kishte zgjidhur problemin në fjalë. Dhe ky ishte Zho-Ester van Gobsek. Kështu avokati Dervil rrëfen dhe një episod. Ditën që i shpura shumën e fundit që detyrohesha, e pyeta se çfarë ndjenje kishte shtyrë që t'i paguaja interesa aq të larta dhe për çfarë arsye nuk kishte dashur të më bënte me të vërtetë një të mirë mua, që isha miku i tij. Biri im, më tha, desha të shpëtoja nga barra e mirënjohjes, duke të dhënë të drejtën të besosh se nuk mund të detyrohesh asgjë. Dhe për këtë arsye, ne jemi miqtë më të mirë në botë. Dhe kaq duhet që ndonjëherë të gjesh shumë më tepër botë kuptim njerëzor në shpirtin e një fajdexhiu të gdhendur letrarisht, si kritikisht negativ. Ti mund të mbetesh peng i mirënjohjes, për faktin se dikush në një çast caktuar të ka bërë një nder. Por fajdexhiu Gobsek nuk ishte i këtij mendimi, sepse nëse duhet të bësh jetën tënde, duhet të jesh i çliruar nga fenomeni i mirënjohjes së tepruar që vendos një barrierë mes teje dhe atij tjetrit që të ka bërë këtë të mirë. Ky libër ndoshta është vepra më e mirë e shkurtër shkruar nga Balzac dhe quhet thjesht sipas personazhit kryesor të novelës, Gobsek. Gobsek ishte fajdexhiu më i njohur në Paris, një nga ata që vendoste fatet e mira njerëzve dhe të gjithë shoqërisë. Dhe vetë se fajdexhi ishte edhe fort kopracc. Ai sa pas vdekjes së tij, përveç një pasurie shumë të madhe në para, tek bodrumet e shtëpisë u gjendën edhe mallra ushqimor, mishë e peshk të sekuestruara në formë fajdesh, të cilët kalbeshin në ambientet e brendshme për shkak se nuk kishte kush të konsumonte. Por për fajdexhiun kjo nuk ishte rëndësi. E rëndësishme për të ishte që ai ua kishte zhvatur borxhlinëve parat që u kishte dhënë dhe kamatën mbi to. Dhe gjithashtu të sekuestruara në arsenalin e tij kishte edhe shumë rendi prej metalit të çmuar, ar dhe argjend. Dhe gjithë kjo pasuri, meqense nuk ishte afërm, i kaloi një mbese të gruas së tij. Ky ishte Gobseku. Dervil ishte i vetmi që Gobseku i rrëfehi, sepse në çastet njerëzore të tij, edhe Gobseku i ftohtë, i kalkuluar, i pamëshirshëm, kërkonte një njerëz që t'i besonte të fshehta të errët të skutave të tij. Ata ishin fqinj, dhe për më tepër Gobsekut i duheshin edhe këshilla juridike, por pa pagesë, sepse ai nuk paguante për asgjë, vetëm merrte. E ku gjente më mirë se fqinji i tij ende pa përvojë një këshill me vlerë që kishte ajo pa kosto nëse do t'i drejtoheshe një zyre konsulence. Kështu ai i tregon avokatit për jetën e nëndeshme të një qyteti maqepsës, siç ishte Parisi, për zonjat e shtresës së lartë që firmosnin nga mbjali në zyrën e tij, pasi ishin lutur në qunj. Ai dinte gjithçka. Jo jetën e gënjeshtër të ballove mondane, por atë reale ku fisnikët ishin zhytur në baltë deri në kryk dhe ishte po ai që mbante fije në tyre të shpresës. Por Gobseku nuk ishte nga ata që i dhimbsejnë dokush. Gobseku ishte një betejë të vazhdueshme, të përhershme midis vesit dhe lakmis. Dhe tek ai vinin njerëz të vesit që jetonin jetë të dyfisht. Pikrisht kjo e bënte Gobsekun të ishte i fuqishëm. Ai sa të drejtonte botën e errët të kryeqendrës franceze të shekullit të 19. E gjithë shtresa e lartë shoqërore detyrohej të kërkonte para hua tek ai, për shkak të shpenzimeve të pamata që bënin. Sidomos kur këto shpenzime nuk duheshin të binin në sytë të tjerëve. Merrnin para dhe jepnin kamatat. Ky ishte trendi i kohës. Gobseku ishte në krye të kësaj veprimtarie që herë dukej komike dhe herë prodhonte tragjedi. Gobsek ishte njëri i pashoqërueshëm, por të vetme në marrëdhënie miqësore që vendosi ishte ajo me fqinjin e tij. Avokat të ri të quajtur Metre Dervil, por edhe miku të tij që i qëndronte pranë dhe jepte këshilla juridike falas, nuk i bëri asnjë lëshim. Dhe pikërisht këtu, ai tha dhe shprehjen e tij lapidare: desha të shpëtoja nga barra e mirënjohjes. Me novelën e tij të famshme tashmë, Honorë de Balzac, na ka dhënë një pikturë të realitetit të atëhershëm burgjes, por dhe të tanishmit, sepse novela e shkruar prej tij gati 200 vite më parë është po aq aktuale. Gobseku është nga ato libra që nëse lexohet, nuk mund të harrohet. Kjo ka ndodhur edhe me mua. Dhe ai dua ta rekomandoj për një brez që ndoshta nuk ja ka iden se në botën letrare ekziston një kryevepër e tillë. Kjo vepër erdhi në Shqip në vitin 1944.
dhe ishte përkthyer nga Tajar Zavalani me titullin Fajdexhiu Gobsek. Më pas, pati një variant tjetër përkthimi, këtë herë nga Vedat Kokona, botuar në vitin 1970 nga shtëpia botuese Naim Frashri me një numër prej 130 faqesh. Sot ka disa variante të këtij libri nga disa përkthyes dhe disa shtëpi botuese. Por nëse ju duhet një variant korrekt, gjithmonë duhet drejtuar nga certifikata më e mirë e mundshme, nga përkthimi Vedat Kokonës. Honoré de Balzac, romancier i famshëm francez i shekullit të 19, ka një korpus të shkruar prej tij, ku përfshihen të paktën 100 tituj veprash të ndryshme dhe të përmbledhura në Okelion komedia njerëzore. Shkrimtari na ka dhënë një panoramë të jetës franceze të pas vitit 1815, që përkonde me rënien e Napoleon Bonapartit dhe që u quhet si koha e restaurimit francez.